në rast se ne e humbim për krajën, në këtë rast të SBA-ve, atëherë tani me të vërtet kemi probleme serioze për... për e kësëm kë parashikim? Ata për përvojave që i kemi në shumë shosni, në shumë shtete, në shumë rëthana, dhe në thonë e kanë donë kontributin e vetë, e kanë donë maksimumin, për në momentet që aktumi ju kanë donë puna marë pa ne, sepse ju për doni, ju për dini, ju vazhdojnë. E kjo është pak që është në rëzik. Besoj që Zoti Kurti nuk do të ngon disa fëmijë, disa njerëz pa përgjegjshëm, të cilët as nuk jetojnë në Kosovë. Sa i përket aleancës, alianca nuk e ka prioritet zgjedhjen. E ka prioritet zgjidhjen e problemit vëreut edhe zgjidhjen e problemit me Serbinë.